ideja më e madhe që mund të prek një familje. Ju përshëndes nga historia ime në televizionin Klan, ora shënon 12:30 minuta, është takimi ynë i përditshëm nga e hëna në të premte. Do të trajtojmë sot një temë shumë interesante, por më parë më lejoni t'ju njoftoj për platformën Klani im, të cilën ju mund ta shkarkoni në celularët tuaj, mjafton që të shkarkohet është falas, janë një sër stacionesh të cilat ndodhen në këtë platformë. Për shembull, unë tani jam te Klani, dhe jemi thuajse në kohë reale të ullë zërin e celularit, ndoshta pak më vonë me çështje sekondash, por jemi online dhe mjafton pra të keni një platformë të tillë për të ndjekur në kohë reale, jo vetëm televizionin Klan, është një listë e gjatë televizionesh të cilat ju mund t'i ndiqni, por ajo që është më pozitive në përdorimin e kësaj platforme është që nëse u mbisni transmetimin e drejt për drejt, ju në çdo moment mund t'i riktheni emisionit tuaj, pra është një platformë e dedikuar për të gjithë njerëzit të cilët dëshirojnë që të ndjekin televizion në çfarëdo lloj ore të ditës, pavarësisht kushtëzimit që kanë si pasojë e punëve dhe rutinës së përditshme. Mirë, do ndalemi tek tema e ditës. Prezantoj me njëherë të ftuarit, është tema Andrea Mikesh, aktore shumë e njohur, Ema mirë se erdhe, Zefina Asani, e cila është autore programesh gazetare gjithashtu, Flavio Qari, i cili është gazetar moderator, autor programesh të tuat, kam idenë që je autor i programeve të tua, apo jo? Një pjesë rast. Dhe Oriana Osmani është mësuese e gjuhës shqipe dhe letërsisë në gjimnazin Petronini Luarasi. Mirë se erdhët, kënaqësi që u kam këtu. Pak kohë më parë, në Itali qarkulloi një letër e një mësuesi, drejtuar në fakt disa ikonave televizive. Ishte një letër akuzë. Kaloi pa u vënë re, ndodhen shumë ngjarje të ditës në Shqipëri dhe u duk sikur kjo letër nuk ka të bëjë fare me televizionin këtu tek ne. Por mendoj që ka të bëjë pak me mënyrën e të bërit televizion dhe me modelet që krijon televizioni, sidomos për brezat e rinj. Ndjekim insertin e parë, njihemi me letrën dhe kthehemi përsëri në studio. Barbara D'Urso, Maria De Filippi, Alfonso Signorini, Alessia Marcucci dhe gjithë anën e Bolgjisë suaj të brendshme ju akuzoj se jeni ndërpërgjegjësit kryesor të kalbjes kulturore të vendit tonë, ngritjes sociale, korrupsionit dhe korrupsionit moral, destabilizimit mendor të gjeneratave të reja, varfërimit etik të rinjve tanë, shtrembërimit arsimor të fëmijëve tanë. Ju me televizionin tuaj të plerave, programet tuaja të plerave, shfaqjet tuaja pseudo-artifakte, falso, mashtruese, të vogla, keni kontribuar në dorën e parë dhe të paskrupullt në dekadentizimin e mijëvjeçarit të tretë, që kjo kohë fatkeqësisht nuk sjell me vete asnjë vlerë. Ju jeni bashkëpunëtor dhe promovues të vetëdijshëm të këtij procesi mediatik pervers, që përfshinte bindjen e një vetë realizimi bazuar ekskluzivisht në pamjen, famën, suksesin dhe bukurinë, kërkimin e vazhdueshëm të duartrokitjeve, miratimin e audiencës, ndërtimin e asaj që duan të tjerët dhe jo çfarë jemi ne. Ju keni reklamuar vrazhdësinë, ignorancën, varfërinë morale dhe kulturore si rol model dhe njohje sociale, sepse programet tuaja mjaftohen me pëlqimin tuaj të njerëzve të vrazhd dhe ignorant. Ju keni marrë famë dhe jeni transformuar në modele për të imituar njerëz që nuk kanë vlera, nuk kanë kulturë, nuk kanë moral. Ju përfaqësoni poshtërimin e maturantëve, mortifikimin e atyre që studiojnë, atyre që investojnë kohë dhe burime në kulturë, atyre që janë të irrituar dhe braktisin përfundimisht italinë, sepse vëmendja është për teatrot e programeve tuaja. Unë flas si mësues. Ju akuzoj, ju jeni përgjegjës për gjithë këtë, shpresoj në fundin tuaj profesional dhe në zhdukjen tuaj mediatike, sepse vetëm këto mund të jenë penalitetet e duhura për dëmin e pariparueshëm që i keni shkaktuar këtij vendi. Themi në studio, Ema, çfarë përshtypje të bëri letra kur e ke lexuar, kur qarkullojnë në rrjetet sociale? Unë e kam lexuar italisht, jam përpjek me nda aq sa mundet në faqen time. Më duk vërtet sikur mjafton të ndërroje emrat, por që në fakt janë emra që përfaqësojnë një fenomen, janë emra që pra nuk kanë lidhje me emrat personale, është një fenomen i cili na vë çdo ditë e më tepër këdo që merret me edukim, por edhe jo, në pozitë shumë të vështirë për të përballur ato parime mbi të cilat kemi menduar se do mund të eci përpara një shoqëri që lejon
lejon të gjitha ngjyrat të jetojnë dhe të bashkëjetojnë, por natyrisht që ka një bazë e cila do të ta bëj më të lehtë, më të mirë dhe më progresive të ardhmen, me një bazë shumë më të mirë. E vërteta është edhe në Shqipëri, dhe jo vetëm prej medjave. Mediat kanë fillu në 10 vjeçarin e kaluar, po në fakt edhe rrjetet sociale tani më janë një njëjti shembull, kanë një ndikim i jashtëzakonisht, sipas me është një ndikimi më i rrezikshëm për shoqërinë, se sa çdo Po t'i lëm rrjetet sociale, do flasim vetëm për televizionin. Media, televizionet kanë një ndikim se kanë krijuar një shembull, prapë sërish sipas me, kanë një ndikim shumë të rrezikshëm për të ardhmen. Fakti që letra ju drejtoi emrave me peshë në televizion dhe Maria De Filipi për shembull është një ndër personazhet që ka bërë tema sociale të forta, mbahet si mendjet inteligjente të televizionit në Itali. Nuk i është drejtuar formateve apo figurave, le të themi, sensuale, seksuale, nuk i është drejtuar Alba Paretit letra, apo nuk e di, emrave të tjerë të televizionit italian, të cilat vërtet kanë rolin e bambolës. I është drejtuar emrave që hynë për ditë në shtëpitë italiane. Si e shikon këtë? Ka mundësi që ju është drejtuar atyre që janë çelsat edhe figurat më të rëndësishme për të lëvizur gjithçka tjetër. Pra duke goditur ndoshta edhe ata të cilët e kanë përfaqësinë ose kanë dhe përpjekje me bërë gjëra tjera, të tjerët ndoshta nuk i diskuton. Por për mua më shumë e më rëndësishme se sa emrat, për mua i rëndësishëm është fenomeni. E qartë, mesazhi. Zafina, si e shikon ti? Ti je autore programesh, ti ke bërë Big Brother, ti ke bërë Voice, ti ke bërë programe të tjera, ke punuar me emrat më të mëdhenj të televizionit, apo jo, skenariste me shumë big të mëdhenj televiziv në Shqipëri. Kjo letër, në fakt, mendon që mund të adresohej edhe në televizionin shqiptar, në mënyrën e të bëri televizion tek ne? Letra është e drejtuar nga një mësues. Do më thënë, e lexova dhe unë e lexova në anglisht, se ka qarkulluar në versione derisa u përkthye edhe në shqip. Një mësues në këndvështrimin e tij, në gjykimin e tij, vetëm kështu mund të flas. Pra është misioni i mësuesit që të japi këtë lloj drejtim dhe këtë lloj gjykimi. Por në këtë realitet ku jetojmë, siç ka mësues, siç ka shkolla, siç ka akademi, ka dhe televizione, ka dhe programe televizive të cilat jo gjithmonë dhe jo në të gjitha formatet kanë primare si mision edukimin. Kanë edhe arktimin, kanë dhe pasqyrimin e realitetit. Sigurisht, duhet pasur shumë kujdes, sepse ajo që tjethe unë kam qenë autore dhe skenariste e formateve të ndryshme, pra edhe Big Brotherit që në një koncept të përgjithshëm mund të hyj tek koshi i plerave, por edhe The Voice-in, apo dhe Dancing with the Stars, ku kemi qenë dhe me emën, pra edhe në programe që janë vërtet argëtuese dhe edukative dhe nuk hyn tek ky koshi ku hyn shumë programe tjera. Sigurisht letra qëndron edhe për median shqiptare, pra edhe unë... Jo letër mund të adresoj dhe mediat e mund të adresohet patjetër dhe shumë programeve televizive që po bëhen së fundmi tek ne, sepse problemi është, pavarësisht formatit, ajo çfarë është e rëndësishme është mënyra se si ti e trajton dhe formatin që ke në duar. Pra, një autor asnjëherë nuk duhet lejoj që të degeneroj debati, të degeneroj mënyra se si trajtohen personazhet, mënyra se si trajtohen temat, për ta lëshuar në rrugë të lirë dhe në të pa organizuar dhe të pa menaxhuar, për të mbetur tek mesazhet që duhet transmetohen tek njerëzit. E qartë, ti fole si autore, Flavio gazetar, unë kam provuar edhe të jem autore edhe të jem gazetare. Sa e vështirë apo sa e lehtë është që si gazetar ti imponohesh editorialit të autorit? Para njërë do të lexojmë, të fillojmë nga letra. Po. Letra duhet parë si një moment keqardhje për shoqërinë shqiptare dhe duhet bëjmë një ndarje shumë të madhe njërë. I drejtoj të publikut italian, televizionit italian. Qartë, po ne nuk e kemi do të atë nivel as analize, as ndërgjegjësimi. Nga ana tjetër, shoqëria italiane dhe media italiane i kanë mekanizmat e dur për ta ruajtur një standard qoftë edhe kulturor, sa që është e fortë dhe e madhërishme Barbara D'Urso,
po aq funksionojnë lejenet në një stacion televiziv që është për një fash moshore akoma më të re, megjithatë imponohet në opinionbërjen, apo pa llogaritur Piero Angelën, që prej 40 vitesh prodhon kulturë dhe edukim në nivel shkencor gati, e megjithatë nuk ka as rënje audience, as rënje investimi nga ana. Kanë mekanizmat e tyre për ta përballuar. Në mënyrë direkte ose jo? Mendo kur Si standard kulturor. po. Ne nuk jemi në këto pozita dhe nuk e kemi atë Po pse nuk jemi në këto pozita, le të flasim hapur tani se ti heqim klishet. Se ne zakonisht kemi këtë fiksimin që ti kalojmë hapat edhe të Në ç'kuptim ti te kalojmë hapat? që mos të kemi një proces normal qoftë edhe të degradimit. Ne kaluam me njëherë nga një televizion që deshte të rriqte më shumë vëmendje për shkak të shtimit numrit televizioneve tek një televizion që lufton për klikime tani më dhe jo për audiencë apo larg qoftë për misionin e vet edukativ dhe për të Jo, kjo ha debat, unë nuk e pranoj. Jo, absolutisht. Unë punoj në një televizion ku ne dedikohemi atij që na ndjek tani. Ne kemi një audiencë për këtë që prodhojmë tani, dhe ajo audiencë është puna jonë. Në momentin që kjo audiencë është e lartë, ne jemi mirë. Në momentin që kjo audiencë bie, ne bëjmë një rishikim përse ndodh. Por kjo s'do të thotë që për të ngritur këtë audiencën të fusim një lum dhe të shikojmë se ky lumi do të jetë i përkohshëm. Ne kemi studiuar dhe këtë, se po të ishte gjitha këto stacionet nuk do të jepni më asnjë lloj programi, por do shkonim në një pay per view, një program për të rritur nga mëngjesi në darkë dhe do rritej audienca, por nuk ecën, nuk Të ecën. gjithë të gjykim, nuk do ishim të diskutimi i Po do televizionit. kishim këto emisione që kemi. Nuk do kishim këto modele që kemi. Unë po mbaj një qëndrim dhe unë do atë provokoj tani, sepse ky është qëndrimi i televizionit, jo vetëm këtu ku punoj unë, ky është qëndrimi i televizionit bashkëkohor. Ne kaluam krizën, dhe kriza jonë më e madhe ishin rrjetet sociale, apo jo, jemi këtu të tre që kemi bërë televizion dhe Zysha do flasi pak më vonë. Doje ta mbaje më një rrjetet sociale, por kam përshtypjen që rrjetet sociale kanë ndikuar shumë dhe tek mënyra se si po Na bëhet futin në krizë, na futin në krizë, sepse ishim, duam klikime, duam njeriu në rrjetit social, apo duam audiencën tonë tradicionale. Ecëm me audiencën tradicionale, nuk ishim shikueshmëri aq sa më parë, sepse rrjeti social të konkuron. Atëherë, pasuron rrjetin social. Patjetër, ti do fillosh dhe do studiosh në rrjetet sociale, secili nga ne ka Instagramin e tij, secili nga ne ka një llogari në rrjetin social, por imponohesh përsëri duke i qëndruar ides fillestare për çfarë jam këtu dhe për çfarë bëj këtë punë. Në momentin që përse është kaq e vështirë që të miksohen këto, pra të punohet me themel. Çështja është, rrjetet sociale janë keq kuptuar nga një pjesë e autorëve dhe me gjitha editorëve që ndryshe quhen pronarët e televizioneve, se shohin numrat dhe keq kuptojnë edhe numrin e klikimeve dhe numrin e audiencës apo dhe fenomenin. Ajo që ne duhet kishim marrë më qetë dhe më qartë nga rrjetet sociale është forma e tyre, jo përmbajtja. Përmbajtjen do ta kishte imponuar televizioni siç ndodh me mediat e pjesës më të madhe të botës. Televizioni figura shëmbulli prej rrjeteve sociale. Ky ishte pra kurthi ku pranohet. Figurat VIP, se më vjen se më ka pëlqyer kursi fjalë, po duhet ta përdor, vijnë nga rrjetet sociale. Ky është një kurth ku kanë rënë pronar dhe autor televizioni, le të themi pa standardin e dur për të qenë ato I pozicione. japin kohë televizive, është e vërtetë. Po është i dram që e ndajmë gjithë bashkë. Të madhe, të gjerë dhe ti thua, dakord, Jo, tani jemi ke faza që janë imponuar ato. Tani është një fazë në shoqërinë shqiptare që është më tej. Studio postojnë, bëjnë tag emisionin dhe rrisin klikimet e emisionit. Kaq mjafton. Merr njerëz që janë vetëm pjesë e rrjeteve sociale dhe Mirë, janë dakor, ju tani një sekond. Në momentin që fenomeni ndodh jashtë studios, unë nuk mund ta lë më njanë dhe mos ta marr në studio. Pra, nëse ka një fenomen në rrjetin social, nëse ka një fenomen jashtë tek të rinjt, unë nuk mundem dot të them që jo nuk është dhe te kjo studio do ketë vetëm një gjë tradicionale. Do ta marr në studio. Problemi është si e trajtojmë këtë njeri që marrim në studio, se këtu është problemi, që hapet ekrani, dhe ndoshta këtu ka drejta i mësuesi nga Italia, që hapet ekrani pa kriter. Fenomeni do trajtohet. Nëse ke një fenomeni do trajtohet. Që se trajton si gazetarë. Po le të flasim për atë që nisi Zefina, se ka filluar me Big Brother, kjo gjithë në Shqipëri. Ka filluar edhe në botë, kur filloi, ka pas kontestime shumë të mëdha. Të ashpra. Sepse e para është pervers si në vetvete, që ti mbyll njerëzin në shtëpi dhe i përgjon në përditshmërinë e tyre. Mënyra se si ato raportohen me publikun është po prap një mënyrë as pak e shëndetshme dhe pastaj figurat që nxjerr ky format dhe ka 20 vjet sa ka. Pra nuk kemi akoma rrjete sociale. Figurat që nxjerr ky format janë figura që çfarë?
si shembull për shoqërinë. Kështu filluan, u larguan nga pak profesionistët, nuk është shumë, u bën krijuan shëmbulltyra edhe estetike, vizuale, meshkuj, femra e tjera, u larguan shumë, le të jetë argëtim, se nuk është ndaluar argëtimi. Absolutisht. Dhe kështu filluan, dale nga dalë, të largohen ato figurat të cilat nuk përbënin më interes, po këto nuk do të marrin do të vesh kur, përsa ne nuk e dim se si kemi ushqyer audiencën. Natyrisht nuk flasim gjithë me gjuhën e lartë profesionale kur dalim në media, se gjithë e dim që do të gjesh një gjuhë për të komuniku me publikun. Por në fund ditës ti thua, unë jam mësuese Oriana, e cila kam kaq vjetë punë, kam nxjerrë këta nxënës, kam këto vështirësi, pra e kam një background në raport me shoqërinë. Do të kundërshtoj pak, sepse ti e shikon Big Brotherin aspektin e audiencës e shikuesit. Unë sigurisht kam pasur dhe unë gjithë dilemat e mia kur e mora përsipër për ta bërë. Kam thënë jo. Ashtu, kur unë hyra dhe e lexova formatin, Biblën e Big Brotherit, kuptova që në fakt nuk është perverse dhe nuk ka të qëllimin atë që duket. Big Brotheri në vetvete është të mbledhësh karaktere, personazhe të ndryshëm të jetës reale në Shqipëri. Dhe kemi pasur dhe mësues, jo. Të cilëve u sajon histori. Jo, Ema. Ne kemi pasur dhe një mësuese. Degradon formula nga sezoni në sezon, le të themi këtë. Sezoni Por, nuk kanë ka tempraturë, degradimi, mënyra se si e trajton formatin. Për ty aty është shumë i madh. Jo, le mos të, pra tu ka degradim të formulave, se dhe tek formula që keni punuar bashkë ka degraduar. Pra degradon nga sezoni në sezon. Unë po them që kam pasur personazhe edhe të shkolluar dhe të diplomuar, edhe mësues, edhe nëna, pra ti merr karaktere të ndryshme. Sepse Big Brother e vetmja mënyrë për me u fut ti në atë botën. Po është një format plus dhe nuk për është fituar famën apo dikush vendin e punës. Personazhet e Big Brother i sjellin vetëm agjencitë e modelingut. Dakor, që mos të mbetemi tek një format. Mos mbetemi tek një format se ka një sër formatesh të tjera. Ka një sër formatesh të tjera të cilat për fat keq nuk kanë kokë, nuk kanë ide, se këtu është gjithë çështja. Ka një arsye pse e bën formatin. Ka një arsye pse e sjell fenomenin. Hajde ta mendojmë pse do ta sjellim, si do ta trajtojmë. Ka një hapje të lirë të ekranit dhe për këtë jemi prezent, por ti them mësuese Orianës, do ta shkruaje këtë letër që shkruajti ai mësuesi italian për televizionin duke na u adresuar ne të gjithëve? Në fakt, kur po e dëgjoja edhe një herë në Shqip edhe mënyrën se si e lexonte gazetari, unë fakt në mendjen time e kisha lexuar ndryshe, sepse ajo fjala e parë unë ju akuzoj ishte shumë e fortë edhe gjatë gjithë kohës në mendjen time vinte e fortë, edhe sigurisht është një akuzë e madhe nëse do të më duhej mua ta bëja, ndoshta formatet në televizionin italian, edhe pse ka imitime të themi këtu në Shqipëri, kam iden një ndikim shumë më të fortë atje, kam iden që televizioni atje është shumë i fortë. Para se të vija këtu, në fakt, me klasën time bëra një pyetësor të vogël, sa ndiqni, një test të vogël, cilat janë programet që ndiqni, tani varet edhe nga klasa dhe nga nxënësit, sa të interesuar janë për televizionin. Sigurisht nuk mund të them përqindje, tamam, po ndikim ka pa diskutim televizioni. Ka ndikim. Shumë shpesh modelet që jap unë orën time të mësimit nga një herë edhe nuk i tërheq. Dhe ky është problem shumë i madh, sepse nëse unë jap modele klasike, siç mund të jetë Fausti apo dikush tjetër, dhe ndërkohë ai ka parë në televizion një model tjetër dhe i ka tërhequr më tepër dhe me shumë të drejtë thot modeli që më jepni juve nuk do të më japi famën e duhur, ju vërtet më edukoni me ato modele tuaja, po unë shikoj që modeli që më vjen nga televizioni ka më tepër famë, klikohet më shumë dhe ndikimi është shumë i madh. Pse duhet fama? Shikoni, meraku më i madh i imi si mësuese është sepse është pikërisht shoqëria në cilin ne jetojmë, duket sikur vlera më e madhe që mund të ketë njeriu sot është pikërisht fama. Dhe ajo që është më e keqja është që antivlera me keqardhje shumë të madhe po shitet si vlerë. Dhe shumë shpesh të rinj tanë duket se e kanë më të lehtë për ta përqafuar atë se sa për të kuptuar se çfarë është vërtet vlera që duhet fitojë njeriu në shoqëri. Dhe ky është problemi më i madh në këtë periudhën. Ne na është tronditur shoqëria në të gjitha aspektet. Dhe me keqardhje rolet brenda shoqërisë na janë ngatruar dhe na duhet një punë shumë e madhe për të vendosur këto role dhe televizioni duhet luaj
pikërisht këtë rol, për të dhënë modelin e përqafimit të vlerave së sa të antivlerave. Jam dakord me ty, por hym në një debat tjetër, si e dallojmë vlerën nga antivlera dhe si ta japim vlerën që tjetë të rejse për të rinjt. Sepse unë mund marrë një akademik këtu, të filloj nga mëgjesi në darkë, të më tregoj vlerat e jetës, të flasë për Faustin, të flasë për Goethen, të flasë për Hamletin. Jam shumë e bindur që do të gjë njërë, 2 herë, 3 herë, nuk i tërheq, nuk i bën dhe nuk ka... Pra, ndoshta duhet folur hapur, duhet të gjejmë shumë më të thjesht. Duhet gjetur strategjia se si duhet të shkosh tek të rinjt dhe duhet gjetur modele të cilat realisht mund të bëjnë frymëzimin e tyre. I pyeta sinqerisht, i kam pyetur një test. Cili është personazhi që juve pëlqeni në këtë kohë, ose çfarë klikoni më tepër, çfarë ju tërheq më tepër? Dhe çfarë i tërhiqte? Në fakt, në një moment, në klasën ku hyra unë, më duhet ta them dhe këtë, ata janë për mjekësi. Dhe shumë personazhe, mua të paktën më bë shefi se ishin personazhe interesante dhe që duhet i ndiqnin. Nuk gjeta diçka që të më vinte në pikpyetje. Disa emisione, ata që besoj se gjithë ne këtu i klikojmë ndonjëherë ose e kthejmë televizionin, i shohim, i shikonin, por thjesht sepse ndikon të shoqëria, shiko çfarë bën dhe më tepër ishin me syrin kritik se sa me atë iden për ta përqafuar. Dhe mua, sinqerisht, më erdhi mirë kjo gjë. Pastaj, për shembull, ishte interesante, një vajzë ta ndjek një dermatologe, tha, sepse kam probleme me fytyrën, tha, dhe më duhet ta shikoj. Po, të paktën kishte një qëllim në ndjekjen e personazhit. E qartë, megjithatë, ka një pikpyetje shumë të madhe që po diskutohet tani. Televizioni është edukus, është argëtus, është informus, apo është shoqërus i ditës? Sepse ne kemi ardhur nga ai aspekti tradicional. Ishte një televizion, prite ora 7:30, njeriu që do jepte lajmet, ishte një figurë që do jepte lajmet, do ishte aty. Tani nuk ka më sepse... Në 6, lutem. 6, 8, ora 8, e mbrëmjes, ora 20, etj. Ndërsa tani ndryshoi koha dhe pikpyetja e madhe që shtrohet jo vetëm te ne. Është një pikpyetje shumë e madhe për të mbijetuar televizioni, se shifrat e televizioneve kanë rënë kudo në botë. Pavarësisht se kanë ndikim, shifrat e audiencës është një luftë shumë e madhe e programeve, e autorëve, e producentëve për të gjetur të ardhura, për të rritur numrat, për të vajtur të audienca. Si bëhet kjo? Bëhet përmes edukimit, bëhet përmes futjes së një kompromisit vogël mes llumit, mes përditshmërisë, mes të gjitha këto bëjnë televizionin. Megjithatë, do të flas fjala dhe argëtim dhe edukim. Nuk jam fjalë për të trëmbur, nuk do të thotë që njëra është Vajte të antivlerë dhe miksosh. tjetra është vlerë pa tjetër. Suksesmi është miksimi i Vajte të miksosh, aty është e gjitha. Hapësirë për çdo gjë. E qartë, megjithatë, pak publicitet, kthehemi përsëri në studio për të vazhduar debatin. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Kthehemi përsëri në studio, çam the Ema, këto na shkatruan se kur futa publicitetin. Jo, thuaje, jemi në ekran tani. Televizion privat nuk funksionon dot nëse nuk gjeneron ose nuk ka supporter ose do ta gjejmë mënyrën për të... Në fakt, ajo ndërhyrje do të shkonte, po jo në këtë televizion privat. Tek televizion shtetror, me shumë të drejtë mund të thoshe që prit të mbaroj idenë, sepse funksionojnë ndryshe kam idenë, dhe nëse ne duhet kemi një kërkesë llogarie për edukimin, patjetër që është televizioni publik shqiptar. Nëse do kishim një pritshmëri për një televizion që si funksion primar ka edukimin dhe informimin, do të ishte patjetër televizioni shqiptar, po jo si shpresë. Pa që mund t'ja kërkojmë llogarinë. Sigurisht, si llogari dhënie, si po flasim për taksat tona, nuk është shpirtërore kërkesa e llogarisë në RTS-s, është leku im, ke për detyrë të m'japësh këtë shërbim për fëmijën tim një ditë diele, për të moshuarit, për fashat, patjetër që ka, por flasim për një ofertë që nuk është kurse si konkurruese në treg dhe nuk është kurse si bashkëkohore.
Dhe po flasim për abuzime të bëra për dekada me radhë. Nuk mund të zgjohet sot TVSH dhe nuk ka më ç'a bën në një garë ku prej vitesh e fundit të zgjohet dhe ti përvon. RTS-ja është zgjuar. Sigurisht. Sigurisht, ka pasur Jo, e lëm se nuk do bëjmë detaj për RTS-n, por ne po flasim në parim. Pra do t'i kërkohet publikes njerë dhe pastaj vim tek privati i cili ka tjetër abuzimi ka ndaluar. Dhe gjithë këtë çështje që ne diskutojmë, kjo e zgjidh. Pra, në televizione dhe në gjithë këto kanale që janë hapur, sigurisht që do trajtohen të gjitha formulat, të gjitha formatet, të gjitha ato çfarë audienca do, duke ruajtur kriteret dhe parimet bazë të televizionit. Por, ajo që unë quaj problem është që kur shikojmë që një lloj formati degradues, tërheq ato klikimet, gjithë audiencën maksimale, ajo çfarë mua më shqetëson është trembja e të tjerëve, që thonë, po prit, mos duhet bëjmë dhe ne këtë dhe heqin dorë nga betejë e tyre dhe fillojnë të shkojnë absolutisht tek ajo më e thjeshta, tek debati. Pra mua më shqetëson kur edhe në emisione shumë serioze dhe në televizione shumë serioze shikojmë tendencën për të pasur atë debatin e fortë që bën lajmin, ose që tërheq vëmendjen për të shkuar për të lëvizur pultin. Kjo është shqetësuese, sepse Dikurs ka qenë të media shtypur e preprintur dhe televizione. Tashi, duke fole, duke mendur për këtë gjë, atë kujtohet, intervistat e para i kemi bërë bashkë. Unë kam qenë Kopertin, pa ta kërkuar, kanë qenë revistat të cilat flisnin, po flas raportin për e nis këtu për të me kuptu se ku du me dal unë njerë. Kemi folë për teatrin, për mënyrën, kemi folë 2-3 herë për mënyrën se si ndërtohet një rol, pra raportin tim profesional me publikun në Kopertin, natyrisht pa e kërkuar, që do të thotë në media, në orën 8 të darkës, po ta përkthesh në orën 8 të darkës, unë e kam kriju këtë raport mediatik përmes revistave të ndryshme ku ti ke punuar, të cilat brenda natyrisht kishin dhe horoskopin. Në faqet fundit. Dhe unë po të pyesti përse Zefin, edhe sot e kësaj dite, flasë për fashën e brezit të gazetarëve, ti nuk më thua mua e ma çfarë ke ngrënë për drek, por nëse me interviston, dalim tjetër problem. Flet me mua për dalim në përbërje në mirë. Sepse nise dhe the, po tash televizionet serioze janë në dilem a të bëj si ata apo jo. Ndaj, këtë jam duke thënë, publiku merr atë që ti i jep. Dhe ju i keni dhënë një brezni e tërë, unë flasë për raportin si e njohun median si artiste, se tani ka çdo lloj, se si vinte pregatiteshim për me bë një intervistë. Profesionale. Pra dhe kjo është betejë e brezit të gazetarëve si unë, si Mirela, si Flavit, pra ne jemi në një betejë shumë të fortë, na beso. Ne di shumë mirë në çfarë betejë është Mirela çdo ditë për të mbajtur strukturën e emisionit të saj, për të tërhequr atë audiencë që në fund të ditës i duhet dhe për të gjetur atë që e tha dhe vetë, pra për të gjetur çfarë fenomenesh ka jashtë dhe si do t'i trajtojmë, pra për të qenë në treg, për të qenë në trend, ose nuk mund të mos... Do shkosh te publiku. Por, mënyra se si ti shkon te publiku, është mençuria dhe është intuita e një gazetari me përvojë dhe me ca parime të forta. Do të thënë, kjo është ky është problemi, pra që e tham që në fillim që ju lihet në dorë programe shumë të rëndësishme autorëve që nuk kanë një formim të caktuar, nuk kanë një qëllim. Background që diskutuam më në kaluar, i superstar. Ndiqen prej të gjithëve. Zefina, nëse ma lejon, është hera e parë që kur kemi filluar këtë diskutim, u përmend fjala gazetar. Dhe kam përshtypjen se para se të fajsojmë personazhet, Lumin, Bajga, çuin si doni, të dytët që duhen fajsuar janë gazetarët, dhe të parët në të njëjtin nivel ndodhet bordi i editorëve apo bordi editorial që nuk ekziston më si institucion, pothuajse askund dhe në shumë media mund të përfaqësohet nga 1 apo 2 persona vetëm. Çështja është vendimi për këto emisione merret 6 muaj para se të fillojnë. Guximi për t'i menduar këto emisione është apo produkte, apo personazhe, apo qasje, është sigurisht përgjegjësi direkte dhe absolute e një drejtori të përgjithshëm të televizionit, e një pronari i cili gjykon dhe ka drejtën për jetën apo për vdekjen e një autori apo gazetari apo një emisioni. Dhe gjitha këto rrugë të gabuara që janë ndjekur me shumë seriozitet, duke gërmuar akoma më tepër në përllum, na kanë sjellë këtë pikë që diskutojmë ne, ka fajin ky gazetar apo i gazetar. Që ndërkohë situata këtu ka shkuar për
Po mirë më, bukdojë dhe për punësim. dakord, unë nuk doja të bëj avokatin e djallit, por unë do ta mbroj deri do mbroj gazetarin, sepse ne kemi të vështirë vërtet, dhe me këtë larmit madhe televizionesh është e vështirë që gjithë gazetarët që punojnë të jenë profesionistë dhe të jenë më të mirët. Kemi qësi shumë televizion. Ka pa tjetër ne kemi rënë dakord dhe të gjithë jemi dakord që dëgjojmë raportime që ne përpiqemi të kuptojmë Shqipen. Mos të shkojmë tek qëndrimi editorial, ne përpiqemi të kuptojmë Shqipen. Shpesh herë kur bëjmë mbledhje, sepse kam një staf shumë të mirë, të vogël, 2 gazetare, 1 kryeredaktore kam unë, por i kam shumë të mira sa për 100 nuk dua të tjerë. Kur bëjmë bisedat tona, themi të bëjmë një test në për redaksi dhe të themi që të vëmë lakimin e një emri në trajt të shquar dhe të pashquar në të 5 rasat e gjuhës shqipe, dyshojmë që do shkoj deri në fund lakimi emrit. Dhe në qoftë se jemi në këtë situatë, ne jemi faza dhe elementi fundor, gazetarët vinë tek ne kështu. Do të pyesim dhe do të shojmë zinxhirin. Pra, televizioni, një sekond, ju lutem. Televizioni është pasqyra e asaj që jemi. Se këta njerëz që fillojnë dhe punojnë televizion, këta njerëz punojnë dhe në mjekësi, këta njerëz punojnë dhe në art, këta njerëz do vinë do bëjnë mësues nesër apo jo, apo s'është kështu. Pra, ne nuk shpikim dot njerëz. Ne nuk shpikim dot realitet. Ne këta jemi, këtu jemi, këto defekte të këtyre 30 viteve, si në çdo front tjetër, do të pasqyrojnë dhe tek ne, apo jo. Lufta është dhe përpjekja është që ata njerëz që janë profesionistë të frymëzojnë disa të rinj që duan të jenë profesionistë dhe duan të vinë këtu. Çështja e frymëzimit pastaj varet nga modelet që po flasim, pra, sa ndikojmë të krijojmë modele që duan punën dhe të vazhdojnë punojnë, se të ditur nuk ka lindur askush, të tërë kanë një përvojë mbrapa që arrin momentet caktuara të operojnë me sukses, apo jo? Do më lejosh të t'jap një shumë në fakultetit që fillon gjithçka ke shkolla, siç edhe mësuesja dëshmon. Jo, fakulteti vjen i mbaruar, gjimnazi. Jo, më lejo të them për fakultetin e gazetarisë. Kushdo që shkon në fakultetin e gazetarisë, shkon minimalisht me dëshirën për ta bërë këtë profesion, për ta ushtruar dhe ka i qasje disi më të mirë ndaj shkencave humane, ndaj letërsisë, ndaj gjuhës shqipe, etj, përveç qefit të madh të televizionit, famës, parave, seks, drogë dhe rock and roll, gjitha këto. Çështja është në fakultetin e gazetarisë, lëndën më të rëndësishme, nuk e dia vazhdon e jep, po kur kam qenë unë e jepte një idiot. Dhe, po idiot, ta vërtetoj, është vetëm emrin, mos nuk dua emrin. Nuk jo ta kursej, se nuk është aq idiot sa t'ja përmend emrin. Çështja është, na jepte shembull një artikull të vetin të botuar. Tani, për ne që kemi botuar, e dim çfarë rëndësie ka ajo kopertina që diskutoi më parë Ema. I botuar në faqe 24 të gazetës, me gabime në titull dhe ja jepte 130 vetave në kurs. Pra, ky njeri kishte fatin dhe të ardhmen e gazetarëve të këtij vendi. Dhe nga 123 veta të atij kursi, 4 veta kanë punuar si gazetarë. Dhe mbi kë bie përgjegjësia mbi atë që e kanë emëruar për të qenë. Ai është të drejtën e vet. Megjithatë, Flavio më le që ishte në vendin e vet. Flavio, unë mendoj që gazetarët nuk bën shkolla. Gazetaria janë të ato profesione që nuk të bën shkolla, ke jurist, ke ekonomik, gjuletërsi një brez. Gazetaria, patjetër, është një fakultet shumë i mirë dhe kushdo ta mësoj për gazetar. Jo, është më ndryshe. Gazetar të bën formimi dhe unë mendoj që një gazetar që quhet gazetar duhet ketë një formim mbi mesatarët, nuk po flas intelektual i mirëfillt, por mbi mesatarën që të jesh gazetar. Patjetër duhet punuar. Tani, çfarë formati, përse të rinjt shkojnë menjëherë tek ky formati i gabuar, tek ai fenomeni i trajtuar gabim? Këtë do thoja, sepse ajo shitet në thonjza si ky është realiteti. Pra, po të shikoni, ka një problem shumë të madh në gjitha këto emisione që kërkojnë të tregojnë që ky është realiteti i vërtet i shoqërisë. Po në fakt, është vërtet realiteti ai që shitet në këto lloj emisionesh? Është një pjesë e realitetit. Një pjesë, por jo gjithçka, sepse as dashuria nuk ka formula dhe nuk mundet që të shkohet në këto lloj, po themi, emisionesh apo në këto lloj formatesh me formula të gatshme, sepse në fakt gjërat janë shumë jetësore, shumë shpirtërore dhe është shumë e vështirë që ti të ndjekësh atë realitetin që shitet në televizion. Për mua ky është problemi kryesor. Pra, mund ta shikosh,
Ajo është zgjedhje, ajo është telekomandë. Sigurisht, Kemi po një në telekomandë rastin largë. që ti e merr si atë modelin që më duhet ta imitoj këtë model, atëherë pastaj ti vjesh në pikpyetje që unë e dua atë modelin, sepse shiko, ai u bë i famshëm përmes këtij realiteti. Kështu që vetëm të të shtoj diçka, nuk është e ndërgjegjshmja, po e pa ndërgjegjshmja. Pra këto lloj formatesh ndikojnë në të pandërgjegjshmen. Ai që thua ti personazh që e ndron është i ndërgjegjshëm për atë që don. Po ka shumë njerëz që është një informacion sigurisht ka dhe nga ata cilët momentin që e shikojnë, edhe e kalojnë. Sigurisht ai lloj emisioni ka një target group të një audiencë të caktuar që Megjithatë, për t'ju referuar përsëri letrës, si është drejtuar 4 personave të njohur me goxha pesh. Le të ndjekim mbulimet, sepse për shembull, Maria De Filipi ka bërë një hyrje në një emision e futur në një arkivol Qelqi. Krijoi goxha provokim. Unë secili e përkthen si të doj. Për mua është një moment media, Maria, që përfaqëson trurin e televizionit italian në periudat saktuara, unë dje e rrethuar ndoshta nga gjithë kjo marrëzi shoqërore që rente drejt një modeli gabim, dhe vendosi ty në emision kështu. Për shembull, nëse ishte te Tusike Vales, duhet të dim situatën pse e ka bërë, sepse te Tusike Vales ndodhin çmenduri nga më të ndryshme dhe janë ato çudirat, është formati i tillë. Le të ndjekim momentin e dytë. Kjo është, unë me televizionin italian nuk e kam shumë mirë raportet, sepse njoh shumë mirë ata anglo-saksoni. L'isola dei Famosi duhet jetë kjo? Dakor, moment Dirty Dancing. Ka një moment, jo të... Këto janë aksidente studioje dhe mendoj që nuk është... Megjithatë ajo është prezantuesja dhe ndoshta kjo gjë ka bërë që një pjesë italianëve që... Varet se si e shet këtë gjë. Qofse mediat e kanë shit të gjën si diçka, ajo është një aksident që nëse ma lejon diçka se takon televizionin italian, duhet të thonë që në 20 vitet e fundit, që nga fillimi i Mediasetit që në fund viteve 80, ka një debat të madh kulturor dhe një sulm të vazhdueshëm që një pjesë e publikut ushtron dhe presion ndaj mediave të Mediasetit si promovuese të shumë fenomeneve cilat ata i konsiderojnë të pakëndshme. Ndërkohë një pjesë tjetër e publikut italian e konsideron RAI-n si obsolet të i kaluar dhe të prapambetur që nuk justifikon paratë e shpenzuara nga taksa e televizorit. Megjithatë, atje sot e kësaj dite vazhdon të ketë mbi të gjitha rëndësinë që kanë pasur shtypi i shkruar. Gazetat, dhe prandaj vazhdon të jetë ky debat. Gazetat, unë vetëm një person, kam një jetë që punoj në këtë institucion, nuk e them emrin, është i vetmi njeri që unë e shoh çdo mëngjes që merr gazetën, pi kafe te klubi i Klanit, siç e kam njohur kur fillova punë në këtë institucion, ashtu vazhdon të jetë. Unë njeri tjetër me gazeta në dorë më nuk shoh. Jo sepse kanë hyrë në tablet, kam iden. Jo vetëm kaq, sepse ne të gjithë lexojmë titujt. Sepse mënyrë e konsumit ka hyrë një mënyrë konsumi tjetër e të informuarit një dhe e raportit me veten. Kam iden që është edhe një raport se si do të ndërtosh punën tënde. Edhe njerëzit e televizionit shpeshherë janë në një fluks shumë të madh. Duhet të shkojmë drejt të res, duhet të shkojmë drejt modernes, duhet të shkojmë drejt kujt. Zafina, e ke vënë këtë për shembull me yjet që ke punuar me njerëzit e mëdhenj të televizionit në Shqipëri, se ke punuar me një sër. Çfarë kërkojnë? Çfarë do t'i japi tek e fundit? Ke pasur njerëz që janë shumë në brenditë editoriale apo ke punuar me burra, me gra, me vajza, të cilat thjesht duan t'i ngjajnë bukur, më kap këtë këndin e kamerës, duhet jem këtu më mirë, Ka pak vanitet. Ka nga të gjitha llojet, pra sigurisht unë thash, duke qenë se kam punuar në formate të ndryshme, kam eksperienca të ndryshme. Nëse do flasim për VIP-at, domethënë eksperiencën më të gjatë dhe më të thellë e kam pasur me The Voice kur kisha 4 trajner të formatit. Dhe prandaj, unë çdo kohë do zgjidhja atë lloj formati. Më fal, The Voice nuk hyn tek emisionet e prandaj them, sepse dhe ata ishin modeli personazh. Po pra, është ajo gjë. Që të bënte, pra, dhe është formati që atje ishin 4 personazhe shumë të njohur, që me të cilët duhet bënim edhe show-un, edhe skupin, po deri në limitet ku nuk degeneron,
dhe mësuesin, pra ata ishim, se ne ishim si një akademi. Kështu që, prandaj them, në formatet të caktuara, ti ke mënyrat, kemi pasur Dancing with the Stars, pra që... Ti ke dhe argëtimin edhe kompeticionin në një zharë, talenti... Sepse me emën, ne bashkëpunonim shumë që kur kishim mesazhet forta për të përcjellë dhe për një debat që ngrihej. Pra, ndodhte që mund kishte një debat, nga këto debatet që i do audienca, dhe kur lindin debate mes personazhesh të njohur, bën edhe më shumë. Por, sa e ndodhte një situatë, ne e shfrytëzonim për të dhënë një mesazh edhe për emancipimin, edhe për çdo gjë, pra për ta bërë dhe edukimin dhe Pra vim ke një pyetje shumë e thjeshtë. Më thoni sot cilat janë programet? Po pra sepse një autor edhe kur e bën, pra përpiqet të zgjedhë dhe njerëzit me të cilët do punojë, dhe këtu ti e ke garantuar, e ke zgjedhur që në fillim, pra nëse do shkosh drejt degradimit, apo se nëse do shkosh, nëse unë zgjedh emën, le të hidhem unë përpjet, ema o do hiki që në puntatën e parë, ose do më thënë nuk ka shanse në momentin që zgjedh njerëzit me të cilët ti ketë njëjtat parime, e ketë garantuar dhe e ketë përcaktuar. Po në qoftë se s'ke audiencë dhe s'ke reklam? Nuk ndodh, nuk më ka ndodhur. Seriozisht nuk të ndodh, pra sepse unë e di që... Jo, bëj një pyetje që e thonë të gjithë, do audiencën jo profesionistë të televizionit. Në këtë vend kaq të vogël sa jemi, ku duke që njerëzit serioz mungojnë, jo nuk mungojnë. Pra, ti ke formate, sepse unë kam emën këtu dhe nuk është se... Që mos flasim për një të tretë. Po pra, i referojmë... Pra, ja ku ke emën që është personazhi që ta bën edhe spektaklin... Edhe showbiz. Të mirën e duan, audienca e do dhe nuhat të mirën pa tjetër. Ka personazhe të tjerë... Unë shtërë një pyetje, unë ka një program... Ne zbuluam Genci Salihun. Ishte kosovar, nuk e njihnin shumë, por një sy vëmendshëm, sepse një producent dhe një autor këtë duhet bëj, edhe një njeri që, dhe Genci nuk ishte nga ata njerëzit që pse erdhi në Voice të shtonte klikimet, sepse atë ta bënte, ku diun, ta bënte si Drit Bejleri, pra ti krijon një format që, dhe Genci Salihu krijua personazh dhe u simpatizua dhe krijoi audiencën e vet. Dërton panelin e duhur për të dhënë të gjithën. Po. Kam një shqetësim në... Shkuaret e audiencës, sot është dhe ka një profesion të tërë, më falë, është marketingu. Pra, në njërë të bën të shijesh logo, letë që Pa tjetër. Kjo është një ndërmarje e tërë që dinë se si të të qoj ty tek audienca. Por në qoftë se jo një sekund, një sekund. Se nuk besoj se jo një sekund, se ka logo të mdhaja që mund të ketë investuar në emrat gabuar, ka vazhduar një sezon formati, ka dështuar. Pra, të dështoj një format, nuk dështoj që ne për cilën po flasë. Jo, të dështon nga njeriu që ti gjenë për të mbajtur formatin. Edhe këto janë gjëra të ditura, pra, në qoftë se dikush do të bëjë një program, gjë e parë do të pyesin gjithë kush e drejton. Kush e drejton, patjetër. Ka të raste kur format, kur personazhi është i duhuri, ose është i gabuari dhe sërish ka kapur audiencën. Dua të them nuk besoj se... Gjitha për këtë bëhet, pra. Ke audiencë kur ke dhe një program jo të mirë... Marketingu nuk vjen atëherë sepse vlen formati, vjen se të një ty apo një dikë tjetër, që të flasim hapur, sepse në qoftë se formati s'ka pesh, për çfarë do vi marketingu? Për çfarë do vi? Po për çfarë do vi? Qoftë nuk shitet, qoftë nuk shihet për emision, për çfarë do vi marketingu? Marketing dhe nuk është thjesht për me marr parat e biznesit, është një për me marrë audiencën, ata e din vetë se si e bëjnë marketing. Atë po them pra, janë kanale të tjera. Hynë në kanale të tjera. Flasim vetëm për televizion. Për qëndruar këtë televizione. Unë bëj një program përditshëm dhe çdo ditë pyetje vetes se cilat janë ato programe që në këto momente mund konsumohen me kënaqësi nga gjithë familja. Duke përfshirë këtu edhe marketingun eficient dhe funksional, edhe audiencën të mirë dhe të këndshme në numra, dhe gjithë përfshirën e familjes, pra fëmijën, adoleshentin, prindin, plakun. Tullur në divan të shojnë televizor, po. Cilat janë ato programe që na e mundsojnë në këtë? Vazhdoj ta kem dilemë për ditë. Baj pak dilemën, se mund publicitet, sepse për ndryshe më mbytën, më vranë. Deri tani janë 3 veta që më thonë publicitet. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 24 24 4 ose nëpërmjet e-mailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Jemi në mbylljen minutat e fundit, në fakt në emisionin më duket se sa po të erdhi një mesazh që duam pikërisht një nga këto modelet që s'thon asgjë, por ka bërë ca ndërhyrje dhe duhet në emision, do ta marrësh? Jo, pra se lam nam tani.
Dëgjo, mos bëhemi kaq, dëgjo, edhe unë kam punuar dhe në revista edhe në kohë më të lavdishme se këto ku po jetojmë, dhe normalisht të lloj modelesh gjithmonë janë konsideruar. Pra jemi gjithmonë, mos bëhemi kaq nihilist dhe ti mohojmë deri në. Pra, në revistën Klan ku unë kam punuar prej shumë vitesh, në kohën e vet më të lavdishme ku ishte revista më serioze në treg, nuk liheshin më njanë edhe këto modelet gjysmë të zhveshura, kopertinat, Leona mbaj mend këto. Por, pjesë e asaj reviste, në atë revistë kishte edhe shkrimet politike, edhe reportaje. Jo, patjetër. Ta lame me rubrikën historike. Pra, kështu që kjo është, unë kërja 2 orë të shkruaja intervistën, ishte serios. Pra, kjo është ekuilibri që duhet ketë çdo media. E pranon dhe këtë, po e ke si përfaqe të bukur që të reqër syrin, por pasaj, kur ai tjetri e merë revistën, ti nuk e mbetur vetëm tek zhveshja e dykujt. Ka diçka tjetër që mungon dhe unë e kam parë shumë vështirë të gjej hapësirën për këtë gjë, edhe pse kur e kam gjetur hapësirën, ka funksionuar gjithmonë. Edhe për këto personazhe që kemi, përveç një trajtimi serioz, nuk kemi askundër balancën. Po kjo pra, që ti tallën, po kjo pra që të... Se ka njerëz që mendojnë... Të thuash të vërtetën, të thuash atë që mendon. Kjo nuk bën më, është debil, nuk ka ndonjë gjë. Sigurisht ka drejt jetoj dhe të veproj dhe të punoj. Le të jetë dhe i pasur, më nuk kam asnjë problem, apo i super i famshëm. Por duhet një kritik, ma ajo kritika e artit, që kritika televizive, na mungon edhe sensi kritik ndoshta në këtë moment. Kemi o e urrejmë diçka, ose do një formim shumë të mirë. Sensi kritik do një formim shumë të mirë. Dhe deri tani ne folëm që formim të mirë patjetër ka gazetar të rinj shumë të mirë, brillant, ka gazetar të rinj me shumë pasion. Ne jemi në mes të moshës së tregut, nuk mund të themi që jemi të vjetër dhe ne punojmë për ditë, por ka dhe prurje shumë të dopta dhe në këtë le të themi rrëmuj të madhe që jemi, hajde të gjejmë të duhurën. Si ta bëjmë televizionin të mirë. Zysha, unë doja një opinion nga ty. Si të bëjmë një televizion të mirë, që të vi normalisht e nxënësit e tu, që t'jetë edhe i pëlqyshëm, t'jetë dhe bashkohor, t'jetë dhe modern, të flitet dhe për seksin, se është normale, se kanë moshën që gjitha duan t'i dëgjojnë, por të flitet për anën pozitive dhe jo për një anë e cila i fut dhe i shtyn në një rrugë që është një rrugë shumë e shkurtër dhe pa kryer ajrës. Unë në fakt do doja t'jepja një eksperiencë personale para 2-3 vjetësh. Në shkollën ku punoj kam bërë një aktivitet shumë interesant për stop dhunës në përgjithësi, pra dhunës ndaj grave, dhe angazhova një pjesë të mirë të nxënësve në fakt për të bërë filma të shkurtër ku dukej se ata e dënonin dhunën në përgjithësi. Në momentin kur mora një uri, në fakt në organizatat jo qeveritare në Shqipëri, dhe ata sigurisht e përgëzuan punën, por na vunë në fakt në dukje që kishin bërë një gabim, sepse në filmimet e nxënësve kishte anë negative dhe jo pozitive. Do me thënë, ata e kishin prekur edhe më shumë dhunën, duke dhënë skena të forta të dhunës, dhe në fakt ishte pikërisht kjo që thatë ju, për të kapur anën pozitive, duhet ta kishin parë në një këndvështrim tjetër projektin, duke dhënë rrugët e zgjidhjes dhe jo pikërisht duke e prekur problemin. Si mund të bëhet një televizion i mirë? Unë nga pikpamja ime gjithmonë edhe në shkollën e këtë kemi gjej strategjin që të mund të arrish tek nxënësit, edhe duke qenë bashkohore, edhe e mira është për të gjetur temën që i intereson. Për shembull, unë shikoj që tek të rinjt ka problematik në zgjedhjen e karrierës së tyre. Dhe kjo është për të gjithë arsimin. Ne shumë shpesh vendosemi në situata që ndoshta edhe gabojmë në udhëheqjen e tyre për gjetjen e karrierës. Dhe ndoshta kemi prodhim të këtyre modeleve, sepse nuk ka ndoshta edhe modelet e duhura që qoftë vinë nga ne, qoftë vjen nga televizioni, ose kushdo që e luan rolin e tyre. Jam në fund. Flavio, dua të di, si të arrim tek televizioni që s'ka vetëm imazh, po edhe fletëse. Që ka imazh, po janë disa modele që po t'ju hapësh volumin, do t'u lësh volumin dhe do t'i shohësh si film pa zë. Si të shkojmë tek televizioni dhe me figurë dhe me zë? Besoj se është një luftë e përditshme, ashtu si që gjejmë produktet më të mira në treg, dhe për ta perimet, ashtu do të luftojmë për Na çove edhe këtu tani. Na shitet edhe te marketi, te supermarketi Lagjës. Kështu do të jetë një, edhe çështja është që ndoshta nuk e kemi në këto momente publikun aq të përqendruar dhe të angazhuar, sepse ne nuk kemi pasur një ofertë të tillë
të angazhuar ndaj interesit publik. E qartë. Ema, si të bëjmë televizionin e mirë? Nëse kam formulën as për artin, se për çdo gjë mund të bëhet formulë s'ka, por unë besoj dhe mendoj që duhet të vazhdojmë të gjithë këtë hapësira për këdo, pra këtë një hapësirë mundësisht proporcionalisht të barabartë për këdo, nuk jam për televizionin pozitiv, unë jam për artin dhe televizionin e vërtet, dhe të gjejmë mjetet e veta, si kundër se çdo profesion sot është po adaptohet me kohën, për të komuniku më të mirën, dinjitoze, profesionale, sepse po përfundojmë në një shoqëri denigruese dhe mediokre. Të vëre unë si shoqërinë përgjithësi nga rrjetet sociale, nga papërgjegjshmëria kur del në rrugë, etj. Jemi o denigrues o mediokre. Ka shumë negativitet, prandaj. Zanfina, si mendon? Një moment, sepse e dua mendimin tënd. Autore programesh, ke punuar me njerëzit e televizionit, ju një vanitetin, kapriçot, ato momentet që kanë gjithë figura televizive, se nuk janë kaq të thjeshta dukemi në ekran, që të na njihni ne në fakt një sekret i vogël, duhet pyesni grimjorët, ata që na veshin dhe njerëzit që punojnë me ne. Ata na thonë figurën e vërtetë të gjithëve ne. Kështu që si të bëjmë televizion të mirë? Duke ruajtur limitet, pra kufinjt, dhe unë vazhdoj të them që profesionistët duhet vazhdojnë betejën e tyre për të bërë gjën që e din shumë mirë në gjithë vitet e eksperiencës se si bëhet mirë, dhe mos të dembelosen dhe mos të rrëshkasin tek më e lehta, edhe të mos trëmben nga ajo çfarë ndodh përballë tyre. Pra duhet secili prej nesh të ruaj ato parimet e veta. Unë këtë kam bërë dhe këtë do vazhdoj të bëj, duke marrë përsipër dhe rrisqet dhe gjithë situatat, ndoshta jo në favor tim që vinë më pas. E qartë, të gjithë paguajnë një Kosovë për zgjedhjet që bëjnë. Ju falenderoj shumë që ishit në studio. Unë kam vetëm një gjë të shkurtër për të thënë, mbas më shumë se 20 vitesh që bëj këtë punë, është një shifër modeste në fakt. Unë di të them një gjë me bindje. Gjën e mirë, produktin e mirë, njerëzit e duan. Ka shifra në audienca, po nuk ka, kjo nuk ka rëndësi. Njerëzit duan të fusin në shtëpitë e tyre, njerëz që dinë të sjellin normalitet, të informojnë dhe t'i ulin me shumë knajsi tek ai divani shtëpisë përmes ekranit të tyre. Për këtë jam shumë e bindur. Duhet respektuar qoftë edhe shikuesi vetëm që është absolutisht, sikur një njeri të shikojë, për atë njeri duhet punuar me përgjegjshmërinë e milionave që të ndjekin. Por këto janë postulate dhe element të etikës gazetarisë që i mëson që në momentin më të parë që hyn në këtë punë. Dhe përpara se ta mbyll, do të kaloj tek fundjava ndryshe. Oboti, Dajçi, Gjadra janë disa nga fshatrat ku pati më shumë pasoja nga rreshjet e fundit. Fundjava ndryshe kanë ndihmuar me ndihma në këto zona të prekura, kryesisht në zonën e Shkodrës dhe të Lezhës. Janë dërguar ndihma ushqimore, veshmbathi dhe batanie. Por natyrisht informacionin më të zgjeruar do ta kemi në emisionin e dedikuar Historia e fundjavës në Klan Plus në 19:30 ditën e diel. Bashkë mirupafshim nesër në 12:30. Ajo krye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrëfej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjera. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, Dhimbja më e madhe që mund të prek një familje